ne së pari iftojmë gjithë deputetët që ta thrasin mendjen e arsyes që t'i thonë jo demarkacionit, t'i thonë jo ratifikimit marveshjes me Malin e Zi, sepse nëse ne si deputet marim barën e komisionit qeveritar dhe qeveris në përgjësi dhe mendojmë që të ratifikojmë marveshjen, do tjetë e damshme për Kosovën, do tjetë e damshme për qytetarët, do tjetë e damshme për gjitha gjeneratat që vinë dhe gjeneratat do të na mallkojnë për besimin që na kanë dhënë, sepse ne si deputet jemi të thirrur që të mbrojmë sovranitetin, territorin dhe integritetin e Republikës Kosovës. Çdo mendim tjetër i çdo deputeti që nuk sjellet sipas betimit, mendoj që do të rreshtohet në anën tjetër. I ftojmë deputetët që t'i ulin flamujt partijak dhe t'a kthejnë mendjen ka interesi i shtetit Republikës Kosovës. Ne do t'i përgjigjemi ftesës së një debati ku do t'jetë edhe komisioni prezent, po ju pe e shifnit për zotin Meha, më interesant është pushimi sesa çështja madhore e Kosovës. Ai gjendet në pushim, dikun ka humbur dhe mendoj që kjo është mos serioziteti edhe i qeverisë, edhe mos përgjësia e komisionit. Ne jemi të vendosur që çdo iniciativë që shkon në favor të zgjidhjes së çështjes, që shkon në favor qytetarëve dhe që mbron territorin e Kosovës, do ta përkrahmi dhe do të jemi unik në këtë drejtim. Mirë po e kundërta do të protestojmë dhe do të marrim gjitha veprimet e duhura që mos lejojmë që ti falet diku territor.